dolën në protest për shkak se ishin rreth 500 të detyruarat shkonin në pun fare pran njëri tjetri dhe pa masa mbrojtse. Çfarë ndosë sot? Gjensila, të përshëndes sërish, vazhdojmë puna në këto fasoneri, çfarë ndosë? Juli, përshëndetje sërish. Në fapt, ne momentalisht ndodhemi në fasonerin Albashoës në ato të këpucve, ku vetëm në datën 11 kanë qënë pikërisht punojnësit e kësaj fasonerije, të cilët kanë kërkuar që të mos shkoni në vëndin e tyre të punës për shkak të kushteve që nuk ishin të mjaftueshme dhe masat të që nuk ishin marë pikërisht për përballimin e kësaj situate në vend për shkak të COVID-19. Ditën e sotme ne kemi mundur të kontaktojmë me disa nga personat të cilët janë po ashtu edhe përgjegjës në fakt të kësaj kompanie dhe momentalisht që ne flasim pikërisht në këtë fasoneri që prej orëve të para të mëngjesit janë të paktën 20 persona të cilët janë duke punuar, edhe pse më herët në fakt kanë qenë mbi 200-300 punonjës të cilët punonin në një turn pikërisht në këtë kompani këpucësh, në këtë fasoneri, edhe pse në fakt duhet të ishte pikërisht e mbyllur edhe ditën e sotme me një vendim qeverie tashmë që edhe këto fasoneri të jenë të mbyllura për një afat të caktuar kohor, duke qenë se edhe numri i personave dhe i punonjësve që kanë qenë në këto fasoneri kanë qenë tepër të lartë. Paktën sipas informacioneve që ne mundon të marrim nga punonjësit të cilët tashmë kanë vijuar punën që prej orëve të para të mëngjesit kësaj të hënë, janë persona të cilët janë transportuar po ashtu me automjetet e tyre dhe vijojnë ende të jenë të hapura dhe duke punuar në këtë fasoneri. Më pas në fakt do të shohim se si do të procedohet, duke qenë se edhe në një vendim tashmë të marrë nga ana e qeverisë, në një akt normativ të dalë vetëm ditën e dieshme, do të ketë një gjop në fakt ndaj këtyre subjekteve ndaj këtyre njësive dhe personave, individve të cilët kanë vijuar aktivitetet e tyre dhe në rastin e dytë që do të kapen me shkelje, pavarësisht gjobës në fakt që është parashikuar tashmë në ligj, do të ketë edhe një pezullim të aktivitetit të tyre. Nuk dihet saktësisht personat përgjegjës nëse janë administratorët apo pronarët e kësaj fasonerie që mund të kenë dhën urdhrin në fakt për të vijuar aktiviteti ndaj këtyre punojësve, për shkak se edhe më herët në datën 11 mars kur 10 punonjës të kësaj fasonerie dolën në protestë duke kërkuar në fakt edhe që të mos punonin në kushte të tilla që ishin në distanca shumë të afërta ndaj njëri tjetrit, po ashtu pa maska të mbrojtëse apo edhe pa dorezat. Dhe dy pronarët, në fakt, si pas informacioneve që ne mundon të marrim, dy pronarët e kësaj kompania në shtetas italian, për cilët edhe nga punojësit më herët në datën 11 dhe 12, në fakt, kur ka qënë edhe protesta e tyre, kanë hedhur dhe akuzat të rënda se pikërisht punojës të kësaj fasonerie ka pasur të cilët edhe pse me temperatur të lartë, apo në gjëndje gribale, ende në fakt, si pas tyre të përcaktuar nëse ishin ose jo të prekur nga COVID-19, vijonin të shkonin në ambientet e punës duke rrezikuar edhe punonjësit e tjerë. Po, Gjensila, të falenderoj për raportimin, kjo është situata, të shohim se cila do të jenë urdhrat e qeverisë në vazhdim edhe për këto kategori biznesesh, sikurse se janë call centerat apo edhe fasonerit që kanë numër shumë të madh punonjësish. Është folur fillimisht për reduktim të numrit dhe ruajtjen e distancës dhe marrjen e masave mbrojtëse, të shohim se çfarë do të ndodhë në vazhdim.